kanë vazhduar punën pa pushim, por këtë herë ndalën para kameras. Me gjithë denoncimin e bërë 2 ditë më parë nga Komuna Frakull, kjo firme pa autorizuar ndërtimi vazhdon të shfrytëzoj inertet në shtratin e lumit Vjos. Rreziku që ujrat e lumit të përshkrojnë tokat bujqësore dhe banesat e fshatrave përreth vazhdon. Komuna Frakull po merr masa nga ana tjetër e lumit që të mos lejojë vërshimin e ujrave në toka dhe shtëpi. Komuna do të vë në dispozicion policinë komunare, inspektoratin ndërtimit të komunës, ekskavator me qira dhe do të hapim me forcë të gjitha rrjetën e lumit dhe të çojmë shtatin e lumit ku ka qenë. Prej një muaj, një kompani inerte është kanisur gërhyrjen e Vjosës, duke devijuar shtratin e lumit dhe rrezikuar tokat dhe shtëpitë e fshatarëve përreth. Me gjithë denoncimet e bëra dhe mediatikisht, masakra vazhdon. Këtu, gërhyrja është ndaluar me ligj, për deri në vitin 2017. Vendimi ka dalë pas përmbytjeve të rënda të Vjosës në vitin 2005.